Vabbè, montare un tavolo, un'altra settimana se vieni. Ma no, ti vado a prendere due viti? Sì. Sì, va. Non abbiamo tirato i fili fino a lì. Përshëndetje, mirë se vini në kanalin tim, ka filluar dita me kaos, edhe do vazhdoj atill. Si e patir di elektricisti me mëngjes, më në fund, bas 2 vjet e gjys brenda në këtë shtëpi, kemi ambazhurat, ambazhurat e nuk varen kabla. Tani, këto ambazhurat pak më ndryshe i prisja, pak më ndryshe arritën, okej, kineze ishin, 100 euro të dyja i bleva, nuk e se harxova lek, ose investova lek të madh për t'i marrë. Por një mendova që e kisha marrë dritën warm, do me thena ata me të ngrotën. Drita që ka rritur është e ftohtë. Tani që ndeza nuk më prisha shumë punë sepse janë apostafat për të ndenjtur aty te krevati dhe nuk ka shumë ndryçim të madh, por barabart do e desha warm. Një, e dyta, goldi, jam bazhureve me goldin e fareti që kam lart në mur, nuk është e njëjta. Është pak më roz gold apo më e verdhë gold ajo jam bazhureve. Nice, whatever. Elektricisti na kishte thënë që do vinë në 10 erdhin e 9 gjysmë, ne ishim te kafja, kështu që erdhëm me vrap në shtëpi. Ti hapëm derën. Tani kam mbaruar, edhe jemi gati të pastrojmë. Kam të pastroj gjithë shtëpinë, sepse përveç se vuri ato në mur, heci me këpucët te tapeti. Më dhimb zemra në këta moment. Kështu që do ndroj çarçafe, do fshi këtu, do bëj dritaret, po do fillim nga jashtë, nga balkoni. Duhet një fshirë larg balkoni mirë mirë, pa të fillojmë të futemi për nga brenda. Ndërkohë buri vajti të blej gjërat që i duheshin atij, sepse ç'a do bëj buri sot? Punojmë. Do luajmë. Këndesi mund të shikoni, jemi mbushur me kuti, kudo. Kanë arritur të gjitha mobiljet. Buri po ven skoç aty sepse është përveç të tjerave profesionist. Edhe do luajmë këtë arkobalenën. Po para se të luajmë këtë, e ka bërë gja buri me stuko këtu sepse kishim hapur ca vrima. E duhet thar kjo stukoja para se të luajmë. Do ven shpresoj me dorën në zemër sepse si kam hapur akoma mobiljet, të bëjmë një super mega ndryshim te kjo studio. Me zor po e pres, domethënë. Milo si ndim na jep lesh të veta, na shton lesh në shtëpi. Ja, tundet e bishtin edhe duket cute. Kjo është ndihma e lushes time. Dritaret këtu me markuç, taparelën më shumë të ajo e banjës, edhe them të vete pak muzikë të digjoj, që të kaloj koha. Do heq tani këto plastiket. Ta-taan! Edhe kështu është hendezur. Do me thejmë që bje vetëm këtu të kjo pjesa. Që mos i hapësh bezdi tjetrit që flenë. Si ju duket, pastaj kur të bëj me lek mund t'i bëj upgrade, do shofëm. Bërë edhe thojnë të ndje, apo pardje, kërë bërë, pardje. E më përqevën shumë si mi bërë, dhe i prish, sigur dhe i prish. Dhe i në kënaqër, kom shinte mi duke më parë të pastroj edhe këto, dritare. Sa puni hape vetës? Po. E bërë atë zicë edhe këta dritaren, shiva këto dritaren, shiva edhe këto taparelat, e jo taparelat, këto këtu që janë përmizat, e shiva edhe këta që ishte i qelbur, tu, edhe kam edhe tre të tjera të bëj, për mba se nuk i bëj sot, do shokëm, duke parë, duke bërë. Ku arritëm buri? Në pante. Dhe i hedhësh tani? Po. Ke përgatitur? Po. Bravo. E grejti në gjyron, e tani dhe hedhë grapante, që është burë
Ma vedi se tu ci... Jo, po ç'a funksioni ka? Që ta mbaj ngjyrën në mur, disa tip. Kështu që ngjyra gjitet mirë në mur edhe nuk lëvizet. Edhe ka pak më kollaj mbas se klej di punën. Të bardhë doj bëj murin ndërkohë, se nuk e kam folur fare, i ram me kokë punës sikur jam i zgjuar, sepse i dim që do jetë shumë, edhe 2 ditë ka janë. Desh të klej di të shlodheshe këtë weekend. Por nuk ja doli dot. Ska gjë, ku i kendin tjetër, daj, po nuk doli në i pun tjetër. Apo, në tjetër e kam pushë unë. Edhe do i bejmë të bardhë murin, po do të bejt i gjithën të bardhë, të jetë sa më minimal e mundshme. E me zërë po pristë në barë kjo procedurë që të shkëm të ajo e bukura, të mobiljet. Mobiljet janë dy, një është kjo, e një tjetër janë këto të dyja bashkë. Kjo edhe kjo bashkë, sepse këtu brenda, po ta vini re, kam mbështjelur ambazhurin, që nuk duket azja tani, por më besoni është ambazhuri që i kishim bler mamit e babit për shtëpinë e re në të përdorurat. Puna është shumë pastaj kisha kontaktuar autobuza që ta dërgoj në Shqipëri të paktën, pastaj nga Tirana e marrën vetë mamit me babit me makinë. Por më than që është ambazhur, kemi frikë që prishet, kështu që se marrën përsipër. Kisha pyetur ta dërgoj me DHL direkt, thash hajtë ta paguajmë sa do lekë që të jenë, sa do jenë. Çfarë hodha? Unë nuk preka gjë burr. Pyeta DHL-in, DHL-i kërkon të 450 euro, që janë shumë mire ble të re në fund të ditës, po ti e t'japësh 450 euro. E në ngele atje, e pastaj duke diskutuar me atë çiftin që kishim vajtur të hajme karnacka, më than që punon të kamionist ky çuni dikur. Edhe, sa fajt se i njofun gjitha ta kamionista edhe unë këshu të rëgoj gjarë ose më sjellën gjarë këtu këndë ande, thash, bori më kjo shpëtuar jetën në këta moment. Edhe e kam bërë gati sepse një nga këto ditë do vitë, do kaloj ta marë edhe ta dërgojnë. Krosin. Po më merr këta, po është telefoni. Ja su ketula. Te kisha marr, po tani lere. Ndodh tani. Derisa të mbaroj Klajdi të lëja ty brenda, po nuk mund të vazhdoj të bëj se dhomën e gjumit e bëra mirë, banjon e bëra edhe atë mirë, por studion okay nuk mund ta bëj. Korridori nuk mund ta bëj se Klajdi hecën me kputcë me plur nga brenda jashtë, futet, shkon merr, rifutet, shkon merr. Okay. Kështu që nuk mund të bëj as atë pjesën e kuzhinës, edhe të sallonit se plurat do përhapen kudo. Dritaret e studios, si tham, nuk mundem ti bëj. Më ka ngelur vetëm ajo dera dritare e kuzhinës kur del te obori. Edhe thash atë ta bëj kur të bëje pjesën e oborit, sepse një nga këto dit duat të bëj edhe pjesën e oborit mirë, do me thënë të eqë të gjitha gjarat edhe të lajë të fshi njërën tjetër, e thash po e bëj bashkë me atë pjesë. Kështu që thash nuk kam çfarë tjetër të bëj. Klajdi kalovi dorën e parë te studio i thash do vish të shtrihemi pak i thash të shlodhemi një orkë. E më tha jo tha grujtse una po u shtriva tani të flej nuk mbaroj me punë. Shko shtriu ti. U shtriva un çojm tani shkoj në sallon edhe ja se e gjej. Kishte ndruar edhe rrobat, kishte veshur rrobat pastra që të shtrihet në divan. Edhe e ka zënë gjumi duke parë futboll të shkretin e nuk po e zë pe lër të flej se e kuptoj është shlodhur. Me zer po priste shansi të bëhet studi. Oh, jashtë ndërkohë, re, bajti diell në mëngjes që unë po bëja balkonin, që unë në mëngjes do të desha mos ke diell kur po bëja balkonin, e mos më bjerë gjithë diellin në kokë. Bajti diell atërin tani, re. We are back on the track, u zhua belloja. Dora e dytë u kalua, nuk jam e sigur, por dora e dytë do e mbuloj. Sepse unë akoma e shoh, tani mbase kur të thajt nuk do e shoh më. Por kam dyshimet e mia në përgjithësi, kështu që mbase do duhet të kaloj me një dorë të tre, por na mbaroi boja, kështu që mbase do duhet Klajdi nesër tik të blej boje të kaloj dorën. Gjithsesi unë do mblej pak tu atë rëmujën e madhe të plurit që gryhet i muri sidomos, do shohëm. Do me thënë kështu duket, më shumë duket këtu poshtë, për këtu e kam shumë dyshim. Celart edhe ja, okay, mund të thajt, por këtu poshtë, lava të gjitha, kështu që lava e veten, e vetmja gjë që tani po shoh që nuk është lërë është kamera, është plot plurë edhe kamera. Duhet ta bëj me një leckë të lagur pak më mirë edhe atë. E tani ndjem njëri, por po mendem kurizim, ndjem shpinë këtu. Tu mbrapa më është masakruar. Sigurt të duhet të bëjmë dorën e tretë, sepse duket akoma ajo ylberi. Pastaj të kalojmë te pjesa e bukur. Duhet të bëj unboxing mobiljet e mia. Dua të shoh si do duket, shpresoj të duken bukur, sepse okay, ti mund ta kesh në trurin tënd si do i pozicionosh herën tjetër, por kur i vën, pastaj mund të jetë krejt ndryshe ajo që të del për parë. Që duhet të kuptoj një sekundë. Mirë më njësë!
U zhyrëm pim kafe vetëm në super, që sot Rosetta na mbyllet në orën e të drekës, edhe ne në shtëpi gjithmonë fundjavë jemi bosh, besoj shumica e njerëzve i ndodh kjo gjë. Vajti ka bler burje dhe boj. Dje kishte bler një kuti me boj, që të bëj gjithmonë sot ka bler dy kutia me boj. Përse? Nuk e din asnjëri. Por ai i blej. Burim harxho lekot. Blevi dhjetë këtilla, sot blevi të tjera, se nuk mund të përdorte ato të djeshme. Po këto pse bleve dy? Se janë 7 metra. Po, që tjetë maksimum, nuk e ti po dalë. Tom, po ka në vërë përgjorë, ti edhe mos përti i trejnë dhe më po. Dje me një nuk lueve. Dje me një nuk lueve. Po pra edhe nuk dole. Po, po tani jemi përfundim. Kështu esh, duket pak hi aty. Këtu posh duket më shumë si e thash dje. Por një dorë dhe edhe në baruan, besoj. Besoj? Baruan. Jo besoj, baruan. Nuk do ju bej hol, sepse jam po të njëjtat gjëra paka shumë që marrëm gjithmonë. Mbrapa kemi mega rumuj, për deri sa të mbaroj me studion, s'kam si të sistemoj gjithë rumujrat e tjera. Ndërkohë, jashtë është komshiu jon që po prej temat, si ti them unë ato, kuptoni, po i barazon, po i bën të gjitha drejt. Komshiu përball është si për të dritarja që diçka po bën të dritarja aty, po i stukon, po ven kolla, nuk kam kuptuar. Jemi të gjithë në të njëjtën fazë këtë weekend, me sa kuptova. E dini çfarë desha t'ju them, që kur kam filluar palestrën, përveç se trupit e njërën e tjetrën energjisë, edhe lëkura ime është më healthy. Jo që nuk kam puçur asnjëherë apo këndej apo ande, mbase sepse pi shumë ujë në mëngjes që shkojnë palestër, ndihmon kjo gjë, se kur nuk shkojnë palestër e vere që haroj të pi ujë. Përveç asaj, kur djersitesh, ju thash, jam me të gjithë në fazë punimeve, nuk do dëgjohet asgjë. Kur djersitesh, të dalën toksinat, kështu që mbase edhe ajo ka të bëjë me lëkurën. Hey Google! Attendi qualche istante mentre mi connetto alla rete wifi. Ka wifi burr! Jo. E shikoni lushin që është diku aty. Ka drama me komshin, ti shef edhe i thret. Unë ndërkohë, me qenë se Klaridit, po mbaron puna ndem, kem të bëj një sallat orizi me tonu. Kam përgatitur orizin, do filloj me orizin. Bashkë këtë si recept në TikTok e diçka më bëri. Na duhen edhe xhukine, që do e gryem kështu kru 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 kru. Kemi këtë. Albiona, më ka ngelur kjo te shtëpia, e kam ruajtur, nuk e di po të duhet, po duhet ma kujtosh të ta sjell, se e haroj gjithmonë. Ja shtrydha lengun, sepse duhet ta kemi këte palengë, e tani të shtrydh këtu edhe gjysëm limoni, edhe ve këtu brenda bashkë me vaj. Te vaj e limoni këshilonte, të hedhësh brenda edhe majdanos, por nuk do hedhë una. Kam, po nuk më pëlqevi shumë herën e fundit që e përdora, shia. E them më mirë ta evitoj kësa i radhe. Do hedhë brenda të kjo edhe kripën, dhe pak piper po doni më t'i hidhni. E trazojmë e lejmë njën, edhe brenda të kjo këtu që a quhet kungulli. Do hedhe dhe tonon, edhe do i përzjejmë. Po të mundem të hapë, se kam duar të lagura. Grazie. Prego. Tani në behar, gatimi, fura, soba, nuk janë shumë të kënçme, kështu që këto gjërat e freskëta edhe i hanë më kollaj, sesa gjërat e ngrohta, edhe janë edhe shumë kollaj për të bërë, do thuash tani si kur ngjele duke bërë ti tava kosi apo tava në përgjithësi. Po, pa, bu, aty, ngjele tu, gëmbat, të pëdalliqe, hapu, me i gorë dhe për buk aty. Të janë komentet poshtë videove të mija. Una për e këshilloj, për të gjithë ju që doni të më digjoni, pos doni, pos më digjoni, këndej futeni, këndej nxireni, bëni çfarë të doni, çdo njeri ka jetën e vet, si ta ketë me qef, e në fund të ditës ushimet janë gustë personale. Edhe disi kështu duken. E kam zero rizin edhe po e lejt të aftofet, sepse e salat duhet të hajt e aftot. Besoj tani jemi okej. Okay. Recita TikTokut ishte ma do rizin e bardh, po unë haj gjithmonë këte që është gjysëm e bardh dhe gjysëm e zezë, ma pëlqen më shumë. Edhe barabartë s'kisha të bardh, po thjesht, nuk do bleja tani oriz vetëm për një pjatë. Që ta nxerëm estetik. E pasaj thjesht i miksojmë të gjitha bashkë, kash. Po mos jetë mirë burë? Ja, më qesë. Po mos jetë mirë, do porosisëm pizza aty, barovi filmi, që të bëjmë tani, këto ka jetë. Ta provoj. Më pëlqen, e freskët, I love it, Picasso! Disi kështu duket. Ma në fund, bas tre duarve gjysë. Muri barovi. Po mirë, e ke vare që bluzën e ke bërë gjithë bojë? Po. E ne jemi gati të fillojmë të montojmë. E ne do fillojmë?
me skrivanie. Kemi në skrivanie, sepse ajo që kishim marrë nga IKEA, çukuri që shumë lërë ishte cop-cop, edhe shpifur, për veç të tjerave. Këto produktet janë të gjitha nga FlexiSport. Atëherë, në shumë sajt që kanë përgjithësi produkte për zyrë. Më thënë ka skrivanie, ka karige, ka edhe mobilje të tjera që do ju tregoj. Do desha domethënë të marr produkte të tjera nga ky sajti. E do filloj me kremën të skrivanie, sepse nuk është një skrivanie thjesht, është një skrivanie partikolar. Është pak më ndryshe. Shpresoj ti ke marrë të bardha kremët e jo të zeza. Bardha besoj. Këtu kemi edhe mënyrën e montimit, sepse kjo do duhet. Kemi të ndë muzi. O, me. Videologu. Ku është videologu? Ua. Vjen, videologu, fatë. Instalimi ja vetëm 6 steps, është shumë kollaj me se po kuptoj. Thjesht është rend, është material i rend, duke që është produkt tamam për të patur, jo si ajo budallëku që kisha marrë i pjesë. Në këtë jetë ju kam thënë çfarë paguan merr. Jo gjithmonë, por shumicën e rasteve. Duhet ta hapom pjesën e sipërme që e kam zgjedhur ngjyrë druri të errët. Nuk e kam marrë asun se kam hapur, kështu që shpresoj të jetë ajo që desha. Okay, let's go. Sa më po. Oj, sa ngjyrë e bukur. Ne mamua po listera. Jo, duhet ta lësh atë. Do ta lësh atë, okay. E diet. Jo, fillim me kështu. Kështu, si çesh. Oh. E një zjate për sa do në ti. E okej, këtu shkon. Sa po më prishën Havajanas, këto Havajanas i ka me vete që 6 vjeqë, që kur e rrda këtu në Itali. Edhe tani sot më prishën, ja, më ngelli këshu. Ska që duruan shumë, po Havajanas i pagon 35 euro për atë arsye që të durojnë. Gjithë se si bërë me të gjithë lidjen këtu me kablat, sepse kembët këtu do ju të regoj pas taj qërë bëjnë këto kablat, pse janë aty njërën tjetërën. Ka edhe këtë pjesën e bardhë që mbulovi të gjitha kablat, do me thëmë kanë menduar çdo detaj të po. Qa po kërkon? Po kërkon librin e gamuna. Tani vjen pjesa me bukur, ajo që duhet ta kthejmë. Por problemi nuk është që duhet ta kthejmë, problemi është që jam unë ajo që duhet ta kthej njërën pjesë. Prit, ti si do e vesh? Më trego teknikën njërë. Kësu? Dhe kapëm këtu. Unë dhe kapëm këtu. Haj, qa faj? Po. Okej, dherën këtu mirë ishte. Trepër. Haj, që s'ha e bëje. E bere ka që të rëndë, si mua bek. Po për ty, maj për ty. Shumë mirë isha. Tani duhet ta kthej mande. Ri qenë kam mega gjigante. Ari, lesë murim. Nuk shkoj kot pa listër unë ka që muaj borë. Diku u fut në funksion e ki mua bet. Ur në. Tani kemi këta pjesën këtu, sa pa e vorëm në pris, heqëm këte. Hide, që është kjo? Mund të ngrim skrivani anë ku të duam. Okej, ti ke karigen tante që ulesh? Pri ta marrë karigen time që ulesh. Tani, këtu është shumë e lartë për mua. Duhet ta ullë pak, të tipit diku këtu jemi mirë. Po pas taj, po do të ngrije më njerës. Okej, e të punoj me kanë. Që bej? E ngre. Edhe unë do të punoj këshu, me kanë. Do në pishi koktejle. Do në të rishë këshu e të vesh me mua bet me burin. Mu të vesh, shiko njësa shumë ngrije. Prit? Mjë ndëri shumë lartë, do me thënë. Kjo gjë ka edhe blokimin e fëmijëve, do me thënë, po keni fëmijë në shpje, nuk duan një ta prekën, mundet një ta blokoni, plus ka edhe një port USB-je. Edhe tata, karikoj telefoni juaj me atë, USB në ty, edhe jo me pris, fantastike. Mu të lëllek do beje sigurt. Sëllë e laptopi, nuk shkon tani kjo. Dhe lë. Nuk i shkon fare, është shumë keq. Si kësa dhe nuk e tani? Po, është me madhe se ajo që kisha, zjo ta opcionin më të madhe. Kjo nuk shkon, nuk më pëlqen. Plus, që tjetër nuk shkon në këte pamje? Që? Në këte pamje, që tjetër nuk shkon? Që nuk shkon? Që nuk shkon? Karigja. Karigja. Do më bleshe karigje tjetër. Më vjen kish për ty, por dhe shesëm këte që nuk shkon fare, që lidhje ka kjo karigje me këtë skrivanie. Një, mirë, okej. Okej. Se do të rafë tani. Nuk përruam, do kalem të produkti dytë. Duket i karigje e zesë këtu, duhet. O, i zesë ose një e bardë. Një, që e bardë, e zesë. E, mirë. Ti është burë një youtuber, punosh gjithë javën, 365 ditë në vitë. Aha, grindu pak, të shofë njerëzit se grindë. E dhe dini se të paguan. Me da shuri, gjo jam... Duke më kërku karive të një. Po, e kemi qitë ju këtë fjallë, da shuri, lekë, da shuri të nga po. Prita, tani, qërë është kjo? Kjo më duhet tani që ndrojë, bro. E, numri 4, lere. Aja si më sotë voto këtu. Oke, lere, duhet të hapëm atë atërë njerë. Aaaaaa. Aaaaaa. Qire nga për mbrapsht, të më duhet më bukë.
pjesët tjera. Kto janë pjesët e tjera? Janë në sotovoto. Duhet i hapëm. Njerëz ka marrë një poltronë. Pront. Pront. Duhet të jetë asë nuk është e pështetë. Okej, lere. Okej. E shqyrë. Me që u lo dhe pravoje. Si është? Hapit e kjo për këmbët. Êshtë perfekte, eh? Relax. Tani po, për podcast kjo është super. Ta pravoj për ty është. Për neve është, por nuk është për mua. Po, po YouTube-i është jo ti. Po që një ka kjo është për... Po, po, kjo është të mamë si krevat. Gjithmonë desha një kështë që tunde. Dhe ulem të lexoj librat e mia këtu. Pyetja ime është, kur do vinë Eliana më qënë misterius. Ku? Do flej? E di që mendova, mendoj që kur do blem divanin për këtu. Se unë kam gjetur divanin që i shkon kësaj dome. 600 euro është edhe bajt krevat dopjo. Kur ta vim divanin këtu, këtë poltronën do i marrëm dhe fusëm të dhoma i gjumit. Ku do e vesh? E di atje ku kam ndej robat, të ajo e drurit që janë robat, do e heq atë, i do vim poltronën. E mund të mbajmë të dhoma i për të lexuar një libër, ku e di una, mund të vim atë e një dritë, dritën që kemi të saloni, ambazhurin e tokës, e vim brapa kësajt, i dhe ndezë ambazhurin e lexuar një libër dhe qka. Tani për tani e përdojmë për studio. Tani për tani po po të them, sa s'kemi divanin, se pas taj na duhet një divan në studio, për njerëzit kur vin. Njerëz se Flexis po do kishte edhe sales tani këta muaj më duket, kështu që do ja ulë linket poshtë e description box të gjitha. Produktet janë fantastike, cilësi maksimal të dyja, do me thane në montim, edhe duket nga pesha produkti sa i mirë është, nuk është një produkt kështu haj mo, morëm dru të kompresuar, mere, montoje edhe do thyet për 2 muaj. Mrekulli po kërkoni produkte këte të këtilla, që janë për zyra, i dini një sy atje, ju që nuk jetoni në Shqipëri, se ju që jetoni në Shqipëri, kam hall doganën, jo pse nuk i sjellë. Po po, e dua të dhoma këte, e dua të dhoma një me të rikë që të relaksojmë, bello. Kusht do i qoj tani të gjitha këto të jetën vera? Se cili pjesën e vetë? Po, të dy bashkë. Pjesa e poshtë me shkëshu, rumbullakta. Materiali është ky që ta shikoni edhe nga afër. Edhe kjo rrotullohet, eh? Do me thënë gjiro, gjiro, tondo. Good job! Tage, dago. Tage, tage. Tërgoj qik. Edhe tani kemi të gjithë këte rumujen, deri andej të shkojmë t'i hedhëm. I hodhëm kutit, shiva gjithë shpinë. E lava gjithë shpinë, lava e trupin tim, e tani jam ma gati t'ju tregoj. Atëherë, bura edhe këte, që e kishë marrë të temu, mund të keni parë të TikTok-u, shkon shumë tani kjo më duket, me gjyrën skrivanies. Tani, ideja. Ideja është që të gjem një mensula, mensula cëpë druri, e një i të njërë ma ta, e të vemi dhe ata aty lartë, e të ve korniza, gjara, zbukurime, budalaliqka. Do desha kjo komodina këtu të ketë njërën e kësajt. Okej, kështu që të ndrojmë këtë mobilje, të gjem një me këtë njërë, e të vem si për edhe një pasyrë, të duket kështu esteti. Mund të vem aty edhe një kornisi për kaloriferit, edhe nga ana tjetër këtë, që gjaj përdori Klajdi, shikoni ka lënë të gjitha atje poluante, mos vini re atë mbrapa, nuk e di si do e rrugulloj këtu. Dua ide që mund të ve, të ve aty mbrapa do një lule, të ve tavolinën para, si që shtek me ip një ide. Do kaloj shumë ditë këtu, do me them do editor, do vi këtu, të arrit të digjën TikTok, mund t'ja fusë edhe do një qerekore gjumë. Është mjaftë e rehatshme edhe për gjumë kjo si poltrona. Comfort zone jo, eh? Dhe vije edhe më në cep, po i vura më në cep nuk do mundem të hapë dritare. Apo thuaj s'po stoje kur do e hapësh dritare, sa shpesh e hapë, nuk e hapë shpesh e vërteta është. Kemi dy ditë që vetëm punojmë, shim, pastrojmë, bëjmë, kënde, ande, dua të ri rehat. Sot në darë, dua realisht të ri rehat, se edhe di mbaruam bon. Nga ora, te te gjysëm, diçka atil. Edhe tani ora është 7. Të vemi një televizor këtu brenda burë në studio e të rim këtu gjithë ditën. Kemi atëre, projektori. Mund të projektojmë filma këtu. Mirë që nuk e shita, si më the ti. Nuk e përdorëm në përgjithësi, ose edhe jashtë mund ta përdorëm. Të vëmë një çarçaf jashtë edhe të shohim filma jashtë, edhe kjo do ishte shumë e bukur. Me mushkonjë aty që të kanë. Po vëmë spray për mushkonjë ato, grindje. Edhe perdhe dua të ndroj, nuk më pëlqen fare këto perdhe që kanë. Jo të tipit fare, po fare zero nuk më pëlqen. Nuk e di pse zgjodha të marr këtë tyl. S'kishte kuptim. Do të marr ca të derdhura lino, të bukura. Po sa gjëra duhen marr, duhen edhe shumë lek. E ne tani jemi në fazë po mbledhim lek për pushimet e kushtit. O njëri më tjetër. Bërem 2 vjet të marr poltronën e datë. Ne bëjmë 2 vjet të tjerë. Ti si do e rregulloj mohabet. Edhe do thosh ti mbarove me punën e shtëpisë të paktën me që fundjavën mbyllet në shtëpi e bëret vetëm atë. Jo, sepse më ka ngelur akoma dritaret.
Larë pasyra, xham, gjëra, nuk ka ngelur akoma. Gjithë shtëpinë kam larë me këtë, jo me leck normale, sepse kjo disinfekton. Disinfekton super mirë. Unë ja u strasugjeroj, unë kisha marrë te indiane, kështu që po më duket është edhe te Amazon. Po jeni një njerëz fiksimxhi me baktere, me pastrime, me njërin me tjetrin si unë, do ju hyn punë. Edhe unë kur e bleva thash, jo, po do e laj me dorë, më mirë, më praktike këndende. Për punët e rënda, here is your guy. Kjo më duket është emri H20HD. E meriton një gelatino, merë. Kam lërë këto t'i provoj, të manjum, golden toffee. Ajo që mora javën e kaluar me limone dhe raspberry, ja, më pëlqevi vetëm çokolata bartë nga jashtë, asgjë tjetër. Shumë shije limone, tepër. Më mirë kjo, shumë më mirë. Kjo shumë dhjetë, isha fiksuar me një që quheshe purgatorio. Ishte me dopja stres karameli, vdisja për atë, nuk e gjej më, nuk e di pse. Wakey, wakey. It's coffee o'clock. Mora qelsa tani una. I mora, se diçka po dëgjoj kërkër atë. Ashte, hëmm, dihet që të ikëm në palestër. Por, më zjovi burë, më thë hajde pimi kafe. Por, tani ka ikur 8 plerat. O, be, lo. Edhe jam e sigur që do ne ikën shumë lek me këta dera. Pëndroj pak edhe këto lefët e jastekve. Po ve ato që janë ma kësho stil behari. Do desha të blej dhe disa të tjera. Jo jastek, klef. Ne isë kur të kalojmë dhe një gjira në Ikea. Se këto të mdajat për shambullo ke kjo edhe pse është besh, bara bartë ka material kësho tip kamosh. Nxor edhe këto që këto i kisha blerë. Besoj në Shein. Ka marrë edhe këto me Blade Cut. Lerin e ato janë për të larë. Shuj vura. Por nuk e di ta mbaja të kafin ashtu? Apo stonon shumë tani kjo? Ta heq. Ti lek shumë. Tani më duket si kur mungon ngjyrë. Javën tjetër duhet të zbën të heq tapetin ta lajmë. Gjithsesi, do ikëm të pim një krema kafe me burin. Po të vini në Itali ta provoni krema kafe. Është fantastike. Është gjëja më e mirë tani në behar. Kisha blerë këtë bluzkë në Shein. Është kështu basics, ju thash, pashë më mungon basics. Edhe materiali ishte shumë nice te kjo bluzkë. I like it. Bëjmë kombinim me këto stil bijamka. Kjoci. E dini që deshat ju tregoj. Në përgjithësi ju them gjithmonë që çfarë paguan merë në këtë jetë. Edhe në përgjithësi funksionon kjo gjë në shumicën e rasteve. Isha bler këto tutat nai, dieti vesha për herë të parë, një behar, 2 muaj, 3 muaj. Ok. Tuta që i vishe në shtëpi as jashtë asazë. Fillovi nga brenda. I shikoni fjet. Edhe tani ka filluar edhe këtu. E shikoni që ka ikur fia në të gjithë këtë pjesën këtu. Nuk e di çfarë duhet të bëj. Ta presë, ta bëj një kotkë që mos përhapet më shumë se kaq sa është përhapur. Tani që do e shoh këtula video do më thot supozoj. Por ishte hera e parë që kam paguar diçka. E ke paguar, okay, 20 ca euro e mora, po me skonto 20 ca, se normalisht kushtojn edhe shorçat e Nike-ut kushtojn 40 ca. Edhe nuk doli ndaj produkt kush e di sa i mirë. Si më dolën flokët, se nuk i pash fare në pasyrë. Bara, duhen drejtuar pa tu. Hajde, ta të çoj nusja. Gjiro, do të heq këte. Dëshire, më bën fokus aty. Butik seri, si si. Timego. Timego. Të kalem pak nga super i burt, se nuk kemi marrë qese për... Ti marrë shima vuri. Kaluam një gjiro nga farmacia. Dua të marrë krem djeli, edhe në farmaci kishte de La Roche-Posay me ullje. Por tani jam fiksuar me kremerin të djelit korean e nuk e ndroj, kështu që do e porosis online edhe në basi do porosis e në form stick, krema ginseng. E mirë, e provoj. Kjo, që bën larjet e hundës Clyde-i edhe të preferuarat e mija Okita, sto ishë blerje tona. Tani Angela porositi, pse? Krem me kafe, mungon të ajo normalja, ashtë me ginseng. I thash, merë diçka tjetër, se nuk do të që jo atë du të provoj. E si gjithmonë kur ban eksperimentet, Angela nuk do e më proj, e do shikoni. Edhe?
Po e mbarove, mirë. Njerëz e dinin diçka. Unë jam një njerëz që jam kurioz. Dua ta provoj gjën e re. Shaj ti thot, po e provove dhe s'të pëlqevi, do hash dru. E provon njeriu edhe nuk i pëlqen, edhe e din që kjo gjë s'i pëlqen. Po se provove, nuk e din të pëlqen apo s'të pëlqen. Pacet diç, pam jash një lloj, pastaj un kafe ginseng, kam pirë në jetën time. Kush merr çaj të ngrohtë? Kush pin çaj të ngrohtë? Një njeriu që don veten e vet. Bio, shef. Është një lloj me krema kafe. Nuk e kuptova kush ishte ginseng këtu brenda. Prandaj në jetë guxoni, mos u bëni si Klajdi. Bleva edhe një baziliko në supermarket. Mbaner fantastike, unë adhuroj bazilikon ushqime. Më tha mami që largonë mushkonjat, e thash merri një takesh. Do mos thuash u kputet duke gatuar ti, s'ka gjë do ve una një ashtu. Një flet sipër çdo pjatë që bëj, që të duket sikur kam bërë diçka. Çdo gjë në këtë jetë është psikologji. Bëjmë një stop të vogël në super edhe këtu kemi këtë. Kjo është një tip guverte bardhë thjesht pikë. E kishim përdorur kur erdhi mami me babin herën e fundit. Okej. Okay. Kur iku mami me babin kishin ngelur ca njolla të verdha tip kafe. Njolla kafe je dukeshin. Una e bëra me çdo gjë. E bëra me vanish, bëra me sod që më tha mami, çdo lloj gjëje të mundshme. Nuk iku. E thash okay, barabart nuk do e hedh dhe mbaj atje se kur do kem ftohtë. Tani për shembull që ndezim kondicionerin thash ta nxjerr, se natën me kondicioner un kam shumë ftohtë, dua të mbuloj jo vetëm me çarça. E thash të përdor këtë se s'kam diçka tjetër. E dini çfarë kuptova. Edhe kjo, po në të njëjtën periudhë që lava. Edhe ca çarçafe shumë të bukura që më solli mami, u bën me njoll. Edhe pastaj e kuptova, çu bë me erugjine. I kisha nder në kaloriferat që të thajnë të kaloriferat. Edhe ato kaloriferat lëshojnë ashtu, ndrysh, më duket quhet. Edhe që mbër me ndrysh. Vajta bleva këtë un pastaj në Tigota, në përgjithësi ka të ktilla për njolla të ndryshme. Edhe në përgjithësi ta dini funksionojnë se i përdornim edhe te lavanderia kur punoja. Edhe u zhdukën. Njollat u zhdukën. Drejtitaj më vjen natë që nuk jau tregova para, por do ik të marr çarçafin tani, që më kishte sjell mami, edhe ajo është bër me tonjollat, do ikta marrë çarçafin, ta kaloj me kshu, që t'ju tregoj edhe juve si do bëhet. Prisni ta kontrolloj këtë mirë mos ket në vend tjetër që se kam bën re. Jo, ky ishte çarçafi që më solli mami, që tani ne i se ishte aty poshtë, është zumbrosur pak që ka këto qendisje të kshu romantike. Edhe as artizanal nuk e mbaj mend ku më tha, dikush e kishte dhënë diçka disi, nuk e mbaj mend mirë. Kësaj i kanë ikur pak më mirë njollat në krahasim atë tjetër, në ajo tjetra dukeshin më shumë thjesht, duhet të kuptoj tani ku janë të gjitha njollat, që ti bëj truk. Njollat janë këto. I shikoni kështu. Ju them te tjetri dukeshin shumë më tepër në krahasim me këtë, por edhe këtu mund të shikoni. Tani e lagëm pak këtë me ujë e pastaj hedhëm sipër këtë. Shikoni këtu, gja fillovi të zhduket. Gja thuaj se nuk e shef fare në këtë moment. Më duket mbrapa thoshte që këtë duhet ta lesh për 30 minuta pak a shumë sipër produktit. E po bën vap, duhet të vazhdosh ta riaplikosh. Domethënë për 30 minuta mos e lesh të thahet. Jo, mrekullira bën. Shqyr kuptova nga çfarë vinte edhe shpëtova këto rrobat. Si gjunaf do ishte. Sikome me ronzan. Ambra katambra u zhdukën. Nuk e di, e kam lënë si që jo tregova në fillim. Nuk e kam lëvizur, nuk kam e njolla. Bum! Super, ja dolla me çarçafe. Tani, halë që programit i vetë, se këto barbar të Lara ishin. I'm so excited, I'm in too deep, oh, oh, baby. Do bëj një tjetër recetë këto ku. Për sëri do jetë me zukine, edhe me karota, që do i kryejmë, edhe deshte brenda edhe farina di qeqi. Mjell qiqrash, nuk është mjelli normal. Ku është telefonim që gjo e harova recetën? Shofëm qërë të ndrejqim. Me sa u shenë, nuk bon profumo. Qa profumo, qa të erdi erdi duku? Qa erdi të erdi? Vaj, thoshte sa vaj, thoshte a pjaqeri, supozoj. E tani i miksojmë. Edhe shpresojmë të dalë sa më mirë. Jam bërë nuse shpije? Mirë nuk është, mua mirë më duket. Lisha është, ja të ngre edhe bje. E thjesh këtu brenda, do hedh këto që kam përgatitur, e do i miksoj edhe këto. Po më hajtë e bukë tani. Në sy, duket shumë nice. Thjesh dhe njerë në TikTok ato recetat, duket më të mira se sa ajo që janë në realitet. Në shijen, në përgjithësi. E tani thjesht i hedh në tigan, thoshte. Një kësho në pamje, duke një aftë mjera. Hajde shifi burë, hajde hidhë një sykë tu. Këtu kam edhe dzidzikaki. E shumë e mirë. Ne më kur izi. Atërën, këto e qëmë fritele. Të mira janë. Një dzidziki nuk ka nevoj për krip. E, pa, atë të thash. Të mira janë, e? E, super. Super janë, a e të leta për në dark, janë shumë të mira. Nuk isha më shumë kos, peroj që të beja më shumë zadziki, njëja e kavanoz kisha vetëm, të vogël. Njërëz, approved. Approved. Mega approved.